Mi vi ta që në qatë? Mi di ta u drani, a i një mira ku ljodhni. Mirë falënderit. Thashtë ju intervistoj dhe pasi që tani jeni opozit, po mi zitha të jeni pjesë e shoqërisë. Po, u drani. Desha t'ju pysë, qarë ditë është sot, sigurisht. Po, shiqoni, tash mbas jo mbjet, une opozit. Nuk më kam bjet gjë tjetër, vetëm se dalë një lule për gruan time. Sot, pra është tjetë marsi. Shumë falënderit, a gjene qatë, me gjitha të jemi zhuar, apo? Po, është të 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 mendoni juve për gruan? Po, që atë them, gruja është sikur parlamenti. E ke pa, për shembul, punën parlament 4-5 vjetë për ta, e në fund qohet ta merë Jakub Krasniqi.